Fshati Vidohov është prekur sërish nga lëkundjet e forta të tërmetit që u regjistruan të martën rreth orës 23:30. Katër banesa të dëmtuara lehtë janë evidentuar së fundmi në këtë fshat, ndërkohë që grupi ekspertëve vijon punën në terren për të evidentuar edhe banesat e tjera të dëmtuara nga tërmeti. Sipas banorëve, lëkundjet e tërmetit përveç se kanë rikthyer frikën që kanë përjetuar 2 vite më parë, tërmeti ka shkaktuar dëme edhe në banesat e tyre. Tër njerëzia dolën për jashtë. Nuk kishte gozim të rriti njëri brenda. Nuk ishim ku me hy brenda, ku të hyshim, kishim frikë. Me zi kemi dalë me burë, me zi hapim dyre, derën, se nuk u hapë të dera të dilim për shtëpije. Tërmeti mbremshim nga tronditi jashtë masë. Dëmtime që nuk banohet. Unë për vete nuk jetoj dot këtu. Muri ka ikun 22 pontë. Po ku të banohet, unë sëri këtu, unë kam frikë të njërë. Unë ja datë guzhin 2 metro 4 ore. A tjeri? Lëkundje të ishin shumë të forta. E kemi kaluar natën, tër natën për jashtë. Është dëmtimet janë bërë akoma më shumë. Ka ikur muri i poshtë, më akoma më shumë. Jemi ankuar edhe në bashki, edhe kudo edhe asë një lloj zgjidhje. Sipas kryetarit të bashkisë Devoll, janë raportuar dëme edhe në një fshat tjetër të poksaj bashkie, por dëme më të mëdha janë pikërisht në këtë fshat për shkak edhe tafërsisë gjeografike me territorin e shtetit grek. Janë raportuar rreth 3-4 banesa në fshatin Vidov dhe një banesë në fshatin Menkulast, që kanë raportuar dëmtime në banesa, banorët e cilat kanë raportuar dëmtime në banesat e tyre. Do bëhen verifikimin e mundshëm dhe vlerësimet në teren. Korça në 2 vitet e fundit ka regjistruar një numër të lartë lëkundjesh sismike, kujtojmë këtu qershorin e 2 viteve më parë, ku tërmeti shkaktoi dëme deri në shkatrimin e shtëpive të qindra banorëve në këtë fshat.